Kubakia halesomet garante puna me Italia te fire te veti ku është. Sa po shkojnë sekundat e minutat, po shpet jeta po flëtora në bakë, do me vit një pyetje. O bakë. O bakë, am në shpej jam që të am dhe në bakë. Jo, si më tranu heq, po është një pyetje direkte, am dhe në bakë. O bakje, ti mënësh më ardh, edhe mënësh mos më ardh, mënësh më vënu, po unë e dytë po du më të vinë në telefon, am dhe në bakje. Po mu kapi bakje më të vinë në telefon, se mu po më të prish telefoni, që shumë vinë tani? Ane, aje të ardha? Ma më shelli, garanti ardha e më bakija, u lëmë i shkreti, la më po dhe këmë këtë farë pune. Hajde baki, hajde! Qa e shë të në ndonë, më një krejt për zhija do? Po qa ko lidhe me që një krejt? Qa ko lidhe as kjesën për ju vëllë se ka hje? Ata këj shija i kam punë të veta, unë e kom shprej ato që kom për ty o baki na naski për gjotë bëj me përshirë. E mirë kullu më rësht ti andonë, ti kur s'ke shprej diska që e vdonë, hajde ka të zëmu cëla është rruga ma shkurta me hinë zanën tonë une. Po që shë moj baki, mas pare, i bim ka bankomati. Po? E kani kur te kalujem bankomatin, na një pak të atë butiket e mira. Po? E tani diku në mirë në i sena baki. Ha! Ani nërë se, e kam njët me shku në Ukrajin. Kumaj? Në Ukrajin, kullu më rërë se e këshin qitë një konkurs, kur shdën me shku me luftu në Ukrajin, 1.000 euro dita ishë. Ata ishin të meqen, po pagushin mercenar. O, subhanallah, ja tybe, së këllë jem, më shku në kraj më metu pasë këllë. Po, këllë më rëshve së thanë, zoti, më se boft, lartë këft, me bo më plagu, më dërë, për shemëll, thanë 5.000 euro i merë. Ja, më subhanallah, ja, ja, heqë. Ani me bo më plagu në krah, nalë, 10.000 euro. 10.000 euro. Po. Subhanallah, ja, ja s'me me para me ndu ti më që nuk e... Me bo, than, pa hiri, në kom. 15.000 euro. 15.000. Ja, ja, baki më... A, than, me bo për shemull ty, besti këfo, me marë plume a granata në kom me ndur. 25.000 euro ish. 25.000 euro? Po. O, baki. Ha? E më shku të qatje kraj vijin, po? E më shku për shambull që po shkam pa hiri, po? E më po me dvro baki so pori fitujna. Qysh?